Pra Legion do të përballin Poloni-Hungari që do të luajë ditën e sotme për të parë se sa vlen secila kombëtare, gjithashtu për të parë edhe moshën mesatare. Padyshim, siç kemi vepruar edhe me herë të tjera, kemi ndarë sipas pozicionit të fushës, duke filluar me portën, më pas me mbrojtjen, me fushën, sulmin dhe totalin për të parë se si lëvizin shifrat sa i përket kësaj përballje. Pra Poloni-Holland, padyshim që Holanda ishte në 10 ne e thamë edhe puntatat e kaluara, Holanda ka qenë 10 kombëtarët më të shtrenjta që luajnë në këtë European dhe vlera e saj totale shkon në 815 milion euro, pra një vlerë goxha e lartë. Po se 4 fish krahasuar me vlerën e Polonisë në 200 dhe një lojtar, padyshim një lojtar 21 vjeçari Xavi Simons që padyshim ka një paraqitje shumë të mirë në fushë të fundmi, është ndër talentet, ndikon edhe në këtë total, pasi ka një vlerë në treg prej rreth 80 milion euro, i cili është dhe lojtari më i shtrenjtë, pra mban pozicionin e parë, Lidion, sa i përket pjesëmarrjes së skuadrës. Për sa i përket Polonisë, Gjorgjina, duhet të theksuar fakti që në fazën eliminatore të Euro 2024, ishte në grup me Shqipërinë, por sigurisht e dimë gjithashmë, Shqipëria mbajti vendin e parë, ndërsa Polonia arriti të kualifikohej për në Euro 2024 pas fazës së play-offeve, mbajti vendin e tretë në grupin tonë dhe më pas u kualifikua mes ekipeve më të mirën përmjet fazës play-off. Me që po flasim për Polonin, vlera e saj arrin në 210 milion euro, pra një diferencë goxha e lartë sa i përket vlerës totale të Holandës, ndërkohë që ose do i marim si pas pozicioneve, ashtu si që bëjmë gjithmonë, shohim që porta e Polonis vlen 29.5 milion euro, ndërkohë nga ana tjetër kemi mbrojtjen me 50.3 milion euro, më pas me sfushën me 93 milion euro, që është edhe shifra më e lartë dhe sulmin me 37.5 milion euro. Pra, Lidion, që ose do shohim nga kjo rënditje, shohim që vetëm Xavi Simons së vlen paka ka shumë sa me sfusha e skuadrës të Polonisë. Pra, vetëm një lojtari vetëm i Holandës. 80 milion euro është vlera e... 80 milion euro është vlera e Xavi Simons. Kërkoj gjithë me sfusha e Polonisë po, në 90 paka shumë sa vlera e një lojtari të vetëm të po, Holandës. Ne kemi thënë, Gjorgjina, që vlera do të përcaktohet jashtëzakonisht shumë në bazë paraqitjes të gjithë lojtarëve gjatë Europianit. Padyshim Lidion, ndërkohë nga ana tjetër kemi mbrojtjen edhe me sfushën e Holandës më të shtrenjtë se pozicionet e tjera, ndërkohë porta vlen 43 milion euro, ndërsa sulmi 209 milion euro për të arritur pra në këtë total. Do të shkojmë te grafiku i tjetër, Lidion, për të parë moshën mesatare të këtyre lojtarëve, pra si paraqitet shifrat, shohim që Holanda është më e re. Lidion, Holanda është më e re me një moshë mesatare prej 26.3 vjeç, ndërkohë nga ana tjetër kemi Polonin me një moshë mesatare për 27.8 vjeç. Shohim që gjithmonë porta në këtë rast Holanda ka një port relativisht të re, le të themi, Lidion, ndryshe që është në reformatim e sipër, po. Kaprurje të reja, ndërkohë porta e Polonisë është portieri Szczesny, portieri legendar i kombëtares polake, por njëkohësisht edhe Juventusit. Kam përshtypjen që nëse i shohim Gjorgjina edhe në sulm më e vjetër kam përshtypjen është Polonia. Polonia, po. Shohim sulmin 29.5 vite dhe sulmi i Holandës është 26 vite, pra për të arritur në atë totalin shohim që ndryshe nga që jemi mësuar të shohim sa i përket moshës së portës, pra këtij pozicioni në fushë, shohim që rasti i Holandës është deri më tani porta më e re, pra me një moshë mesatare relativisht të re. Rreth 26%.